Buongiorno, hajdeni me mu për një ditë në Titanic Bodrum. Daily fit check e kemi pa, tash po përgatitemi, shkojmë me hangër, këto unë po baj rrugën ma shkurt se pritova me i ra nej, inshallah nuk po thehem, edhe po shkojmë me hangër. Qarë me hangër makarona, shumë e qia, shumë Pas relaksit edhe një mojitos, erdhi koha me shku me lujt. Iden nuk e keni, do me thonë ky resort ka gjithçka. Kena dash mi ba qefin Elit, po kena përfundu për me ja ba ma shumë vetes. Shirë Elin ndërkohë tu knaq. Familja. I para hatum, ama shumë i gëzum. Healing our inner child with a child. Ua, qa Klodi? Si zakonisht Eli ma ka keq përdor mirësin, e mujta zebrën si dënim ka mi ly flokët e zeza. Shko flaj ma mirë Eli. Shohim zebra apo din? S'ka lidhje mjafton që je king i vlogave. Hajde lap zeza e treta e vërteta. Hajde, Klodi, vamos. Nejse, nështë jam më i mirë me sporte tjera. Qysh i vjen i nati njonës që s'din me lujt Formula 1. Si përfundim ditës, kena ardhë me këqyr amateur tu performu, Eli u kanë shumë shumë emocionume, dhe më thonë nuk e di labi jo. E, masanej kemi bo pak party edhe kemi shku me flejt. Faleminderit shumë Globus Travel për këtë dhuratë, për ditëlindjet që më ka bo, ju dua.